Por për të kuptuar më shumë rreth ngjarjes së rëndë të ndodhur sot në plazhin e Potamit, do të bisedojmë në studio me ekspertin e sigurisë, njëkohësisht edhe drejtues i lartë me gradën nën kolonel, zotin Fation Softa. Zoti Softa, mirëmbrëma, mirë se vini në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Zoti Softa, një fëmijë ka humbur jetën sot në plazhin e Potamit pasi u godit nga një gomone. Ngjarja ka tronditur opinionin publik, por jo vetëm. Si e lexoni ju, si eksperti i sigurisë? Së pari i shprehim ngushëllim e familjes për këtë humbje tragjike. Kjo është një humbje dhe një ngjarje tragjike, e cila të trondit si prind në radhë parë, e dyta si pushues, sepse siguria në plazhe e shikoni se ç'po ndodh, dhe e treta nga elementet sigurisë tregon dhe njëherë që siguria në plazhe nuk është vlerësuar dhe nuk vlerësohet sa dhe si duhet, sepse kryesisht policia dhe struktura tjera merren me forma tjera të parandalimit dhe nuk është vlerësuar sa dhe si duhet siguria në plazhe. Siguria në plazhe është shumë e rëndësishme sepse është i vetmi moment që njerëzit pas një pune intensive shkojnë për të bërë pushimet e tyre. Dhe pushimet shkojnë me mosha të thyra, me njerëz me probleme, me njerëz të shëndetshëm, me fëmijët e tyre dhe shkojnë për të pushuar duke menduar që janë vende të sigurisë. Plazhet kanë qenë gjithmonë problematike që nga konfliktet për shizllonet, probleme të ndryshme që janë krijuar për shkak të ndarjes së privatëve apo të plazheve publike, por edhe këto plazhe private apo publike nuk kanë elemente sigurisë. Element sigurie do të thotë që nga mjetet lëndruese, mjetet e ujit, motorët e shpejt, motorët e ujit, etj. Po ta shikoni pamjet që tregon sot, edhe një herë është fatale dhe i paimagjinueshme që ngjit me shezllonët, ngjit me njerëzit, parkon, qëndron dhe mjeti lëndrues. Pra mjetet lëndruese e para duhet të jenë në vende të përcaktuara, duhet të kenë vijën e tyre të daljes nga vendi i ndalimit e derisa dalin në largësi, në thellësi, larg pushuesve. Dhe pa tjetër duhet jenë të licensuar ata persona që i kanë dhe të licensuar dhe ata që i përdore. Pra duhet kenë lejen e drejtimit të mjetit lëndrues. Ja, këtu janë edhe pamjet që na vinë drejt për drejt nga regjia, pikërisht nga momenti ku ka ndodhur kjo ngjarje. Por njëkohësisht, zoti Softa, dua të them që në lidhje të drejt për drejt, do kemi dhe gazetarin Arman Xhelili, pikërisht nga plazhi i Potamit, atje ku ka ndodhur kjo ngjarje, për të na sjellë disa detaje të tjera. Armand, të përshëndes, je drejt për drejt në studio. Çfarë mund të na thuash detaje të reja për këtë ngjarje? Ti ndodhesh pikërisht në vendin ku ka ndodhur kjo ngjarje. Po, përshëndetje, në fakt, unë kam vetëm pak minuta që kam bëritu në vëndi ku ka ndodhur ngjarja kryesisht në Potam. Mbrapa krave të mi e ende qëndron gomonia e cila ka aksidentuar 7-vjeçaren dhe përpasoj ka ndruar jetë në vënd, ndërkohë që janë edhe forcat të policisë si dhe grupet e ekspertëve të cilët kanë vënë shiritin dhe cilësojnë ende si një sken krimi. Në Potam ndodhet drejtori i policisë së Vlorës Gentian Berbej, ndodhet shefi i SHKB-s i cili është duke qyrur dhe hetimet të cilët po kryen. Gjithashtu unë pata disa kontakte pak minuta më përpara me disa pushues të cilët kanë mbritur në orët e pasdites dhe nuk kishin qenë dëshmitar okular të asaj çka ka ndodhur ose më saktë edhe mund të kenë frikë për ta thënë atë gjë, megjithatë ata u shprehën se është një ngjarje e rëndë, jemi të tronditur me atë çka pam. Mbrapa krave të mi është gomoni, është një gomone 7 metra me dy motor të fuqishëm nga 300 kuaj fuqi mërkuri. Është një gomone e cila më së shumti e kemi parë për trafikantët të cilët trafikojnë lëndë narkotike, se sa si gomone të cilët mund të jenë gujda turistike. Megjithatë në vendi ku ndodhem ka vetëm disa kufizime, por që janë kufizime për të gjitha ato jet ski dhe mjete motorike të cilët duhet të qëndrojnë rreth 30 metra larg vendit të kufizimeve. Nuk ka një mol, sikur se e përmendëm edhe në lidhjet e mbashme, në për të cilën këto gomone duhet të qëndrojnë apo mund të marrin turista dhe më pas të shijojnë bukurinë e vendit. Vendi në të cilën duhet të qëndrojnë këto gomone është pikërisht në zonën e Himarës, ku është edhe moli, dhe prej që atje duhet të nisen pastaj për të kryer itinerarin ose destinacionin të cilat ata kanë. Në fakt mbrapa krave të mi është edhe një çadër e cila jep jet ski me qira ose për turistët, por që nuk ka lidhje të paktën me Samsova në momentet e para, nuk ka lidhje me mjetin lëndrues i cili drejtohen nga ish shefi komisariatit të Himarës Arian Taso, i cili është arrestuar nga policia e Vlorës, por njëkohësisht pezulluar edhe drejtori kufirit të Vlorës Shpëtim Hasan Aliaj. Edhe pse duhet thënë që prej disa ditësh, në fakt shqetësimin e parë ka ngritur raport TV. Kemi kryer një lidhje rreth
Vreau 3 javë, një muaj më përpara, kur tu aksidente, u shënu aksidenti par në Jal, u shënu aksidenti 2 në Jonufër, dhe kësh aksidenti 3. Aksidenti par, ku mbetë të lëndur 2 persona ishë një qift në zonën e Jalës dhe përpasoj njëri prej tyre ishte një gjendje të rënd prej 2 javësh në spitalin e traumës. Aksidenti 2 u shënua në Jonufër, ku një fëmi 7 vjeçar u aksidentua në gjendje të poshme, ndërkohë që i tretë ishte shënuar pikërisht sot në Jal, ku i shefi i komisariatit të policisë së Himarës ka qenë duke drejtuar me disa persona në bord pikërisht gomonin dhe sipas policisë në informacionin zyrtar ka humbur kontrollin e mjetit lundrues duke u afruar në bregun e detit dhe duke aksidentuar atë fëmijë. Kanë qenë disa persona të cilët kanë qenë duke u larë, por që në sajt informacionet të cilët un kam, fëmija ka qenë duke u larë pikërisht mbrapa krave të mi. Është një vend i cili është cektin fillimisht, ndërkohë që më poshtë është deti i thellë, por që fëmija ka qenë duke u larë pikërisht në cektin me komerdare, sikurse mund të lahet një fëmijë 7 vjeçar. Ndërkohë që familjarët kanë qenë pikërisht në shezlone mbrapa krave të mi. Fati i keq i fëmijës, por dhe manovra e gabuar apo pakujdesia e Arjan Tases i mori jetën fëmijës 7 vjeçari i cili kishte ardhur prej disa ditësh nga Anglia së bashku me familjarët për të pushuar në brigjet e jugut, por që këto pushime u kthyen në një tragjedi dhe tmerr për atë familje. Mirë Armand, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejt. Lutem do qëndrosh sërish në vendin e ngjarjes, pasi unë jam në studio me ekspertin e sigurisë zotin Fation Softa, do kemi sërish lidhje të tjera bashk. Zoti Softa, e ndoqëm gazetarin Armand Xhelili. Për çdo ditë ne po flasim për sigurinë në plazhe, kontrole dhe monitorime, por teksa situatat përsëriten me raste edhe më fatale. Ku ka çaluar e gjithë puna dhe për më tepër që në këtë rast referohet si autor një punonjës policie? Së pari, plazhet duhet të klasifikohen. Janë plazhet e hapura dhe plazhet me gjinë, dhe më thonë me sipërfaqe ujore të kufizuar, siç është rasti i jugut. Dhe mjetet lundruese nuk mund të përdoren kudo. Nuk mund të përdoren në gjire, nuk mund të përdoren në këto vende, ku pushuesit her pas here mund të jenë jo fëmia që ishte aty, po dhe një notar që kërkon të shkojë në një farë thellësie, nëse nuk do ketë një kapelë ose një ngjyrë dalluese, nuk janë gjendë të dallosh. Fëmijë ose adoleshentë ose njerëz të moshave të reja, nga 20, 22, 23 bëjnë spektakël me motor me ujë. Bëjnë veprime dhe manovra të jashtëzakonshme, të cilët i bëjnë thjesht për të dukur, thjesht për të treguar foto apo video për t'i transmetuar në rrjetet sociale. E para sjell një shqetësim për dagët që krijon, për karburantin që vjen për tek pushuesit, dhe e dyta paniku dhe frika që krijon. Po t'i kthehemi plazheve, gjë e parë që duhet të jetë një plan për menaxhimin e plazheve. Për menaxhimin e plazheve duhet të jetë Ministria e Turizmit, duhet të jetë Pushteti Lokal dhe Ministria e Brendshme. Pra këta duhet hartojnë edhe për elementet sigurisë dhe për andalimin e tyre. Për shembull, çdo plazh duhet të ketë stacion të policisë, duhet të ketë policia që të lëvizë në bregun e detit, shpeshherë luajnë futboll, kryejnë probleme edhe për njerëzit që pushojnë, dhe her pas herë mund bëhen edhe incidente, aksidente ose mund krijohen edhe rreziku i dëmtimit të njerëzve të cilët janë duke vozitur ose duke dalë në bregun e detit. Pastaj duhet të ketë ambulanca. A ka ambulanca në rastet, ose ka foni që në rastet kur mbet një fëmijë ose ka një problem, ai që manaxhon plazhin të ketë mundësinë me fonisë të bëjë njoftimet e tjera, dhe pastaj vim tek mjetet motorike, të cilët përdoren pa kriter. Përdoren pa kriter dhe këtu pastaj fillon ajo që quhet rreziku potencial i jetës së qytetarëve në vendet e pushimit. Pikërisht dua të qëndroj pak këtu tek mjetet motorike. A ka një leje drejtimi, një patent, një diçka të posaçme, dhe kush duhet t'i mbajë këto? Patjetër që duhet të ketë një patent, ose çdo njeri që do të ketë një mjet duhet të bëjë një kurs, ose duhet të ndjek një kurs, që fatkeqësisht në Shqipëri shkon 10 ditë, paguon 680 euro sa e kanë vënë ato dhe merr patentën. Ndërkohë që nuk është e njëjta gjë. Si të lëvizësh në rrugë dhe atë që do lëvizësh në mjet lundrues. Dhe ata që lëvizin mjetet lundruese nuk zbatojnë rregullat e sigurimit teknik, të qëndrimit të tyre. Nuk ka asnjëri xhaket për shpëtimin në rastet e një përmbytje të mjetit motorik. Nuk kanë fosforeshente për të dalluar në lëvizjen e tyre në dhe e fundit manovrat dhe vendet ku ata lëvizin vijnë sa më shumë të më afër zonave të personave që janë në det, vetëm që të kenë dhe manovrat aty janë akoma më të rrezikshme.
parandalimi i këtyre ngjarjeve. Për aq kohë sa nuk e ngjënë ta disiplinojnë, dhe për aq kohë sa nuk e ngjënë të kryejnë masa sigurie për plazhet, unë jam dakord që këto të ndalohen. Të ndalohen, dhe nëse do jepen autorizim për përdorimin e tyre, do të jenë zona të përcaktuara. Nëse ti je pasionant për përdorimin e këtyre mjeteve, patjetër do kesh zona të përcaktuara. Nuk mund të jesh në çdo zonë pushimi ku janë qytetarët. E para, e dyta, nëse janë mjete të atij niveli, me dy motor të fuqishëm, që ka një gjatësi të caktuar, nuk besoj se po ti je shef policie dimi dhën makinës, dimi dhën motorit apo mjetit lundrues. Do të jesh me eksperiencë, do të jesh i patentuar dhe do të jesh përgjegjës. Në mjete të tilla mund të lëvizin vetëm ata persona, të cilët janë të autorizuar, kanë patentë dhe kanë element sigurie dhe i takojnë asaj kompanie apo asaj shoqërie dhënës mjeteve me qira që i përdoret dhe sigurisht në vende të caktuara. Ky është rast flagrant për të treguar edhe një herë që nuk mjafton të heqësh apo të pezullosh drejtorin e pikës kufitare të Vlorës, por duhet që të merren masa për të parë nëse këta njerëz që punojnë në këto pika, a i din detyrat e tyre? A ka një plan masash për rastin e sigurisë nëpër plazhe? Shpeshherë shikojmë sidomos në Durrës që kam parë, në plazhet e Durrësit, më shumë ka fasad ose ka marketing për forcat e policisë, pra me bicikleta, me ato uniformat me mungë shkurtë shumë të këndshëm. Por nuk shikohet duke dalë tek ajo pjesa ku bëjnë xhiro këmbësorët. Të shkosh ke vija ujit, aty fillon elementi i sigurisë. Një dytë nuk shoh një mjet lëndrues policisë shtetit që të lëvizë për t'i parë, për t'i ndaluar, të krijojë bllokimin e këtyre mjeteve kur ata janë që lëvizin. Manovra të tilla në të gjithë jugun, po të shikosh, janë të padurueshme dhe janë shumë të rrezikshme. Unë habitem si nuk ka ndodhur akoma ngjarje të tilla. U bën dy ngjarje. Çfarë do presim më tepër? Kjo ngjarje do të jetë shumë sensitive, do të ndodhi bllokimi këtyre mjeteve për një farë kohë derisa të vijë një moment që të përcaktohet me rregullore. Dhe të përcaktohet në menaxhimin e tyre ku janë zonat, cilët janë zonat dhe ku do të përdoren. Dhe kush ka drejtë të japë këto mjete? Mjete nuk mund ta japësh çdo njeri apo çdo ashtu i ka marrë një licencë që e merr ke bashkia apo ke policia apo ku e merr që i jep këto mjete me qira. Zoti Softa, njoftojmë nga regjia që do shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Arman Xhalili, sërish nga Potami, me sa duket ai ka një informacion të fundit në lidhje me këtë ngjarje. Armand, të përshëndes sërish, jemi në studio drejtë për drejtë. Çfarë informacioni ke? Po, në fakt isha duke dëgjuar dhe ekspertin dhe bje dakord me atë që ka u tha përsa i përket fuqisë e mjeteve motorike. Për shembull, kjo mjet motorin brapa krave të mi nuk lejohet që të bëj manovra pikërisht në afërsi të bregut të detit për shkak të fuqisë motorike në të cilën ai ka. I thon dy motor 300 kuaj fuqi secili, mërkuri që cilësohet si motora të shpejtë, i thon 600 kuaj fuqi dy motora, të cilat nuk lejohet të manovrojnë pikërisht në vijën bregdetare. Ndërkohë që në këto momente janë ekspertë policisë ende të cilët po bëjnë matjet për të parë kufizimin se sa është distanca në të cilën ky mjet motorik ka lëvizur që na bregu i detit brenda kufizimit në të cilën është vendosur pikërisht shiritat ose vijat që nuk duhet të lejohet të futen mjete motorike dhe deri në atë farë deri në atë vend duhet të lundrojnë ose duhet të notojnë pikërisht notarët. Ajo çka that për sa i përket edhe kontrolleve, un normalisht e kam ngritur si shqetësim të në Vlorë i janë bërë disa kontrole, por pikërisht javën e fundit. Ndërkohë që ky është një shqetësim i cili është i mbartur. Kemi edhe në vitin e kaluar, por edhe këtë vit janë shtuar shumë jetë motorike dhe sidomos jet skit. Kudo mund të gjesh një jet ski, qoftë në Borsh, në Himar, kudo janë pa pikën e kontrollit. Nëse jet skit janë pikërisht në këtë vend, atëherë ne duhet të dimë që merren në këtë vend. Por në Borsh, në Himar, në Jal, në Çeparo mund ta marr jet skin në gjithë vijën bregdetare, mjafton ti shkosh dikujt mandit në rastin apo dikujt i thosh në një jet ski dhe e merr bën manovra në det. Është një problem i cili është ngritur edhe nga pushtuesit e qytetarë, jetski të cilat i thyen her pas here rregullore, të shpikërisht kufizimin në të cilën janë vendosur, sikurse edhe janë gjobitur disa operatorë në vijën bregdetare të jugut, por që jetskit e thyen atë rregullore, bën manovra aty ku ka patur edhe njerëz, prandaj ka ndodhur edhe shumë aksidente. Është ajo që është tha eksperti, mund të jetë një notar shumë i mirë që mund të notojë edhe 30 metra larg, por që normalisht një që drejton gomane nuk mund ta shikojë dot se
nëse ka njerëz apo nuk ka njerëz, me atë shpejtësi që mund të ketë ecur ky mjet, ky mjet lëndrues normalisht që ka pas të vështirë për ta kontrolluar. Megjithatë, grupi ekspertëve vazhdon të qëndrojë ende, nuk e di se çfarë konkluzioni do të arrijë nëse ka qenë manovre gabuar, u ka ikur. Normalisht drejtuesi të Gomones i ka ikur timoni apo drejtimi dhe më pas e ka goditur me pjesën ballore apo me helikën. Megjithatë, ajo çka mua më than të paktën nga vendi i ngjarjes, 7-vjeçaria fëmia ishte thjesht coptuar nga pjesë të helikës, çka do të thotë që helika e ka dëmtuar këtë fëmijë 7-vjeçar dhe normalisht e ka humbur jetën në vend. Mirë Armand, të falenderojmë, qëndro aty për momentin. Po, patjetër, zoti Softa, mund t'i bësh pyetje gazetarit. A ka një regjistër për mjetet motorike që jepen me qira nga njerëzit që i përdorin pranë gjatë kohës pushimeve, ku duhet të regjistrohet emri mbi emri personit, patenta që ka, pra një kopje patentës që ka dhe destinacioni ku ai duhet lëviz, sepse këta duhet identifikohet, si jepen këta mjete, fillon përgjegjësia që ketë tek ata personat të cilët kanë apo jo licencë vet që për t'i dhënë mjetet motorike, një, e dyta, dhe si jepen këta, çfarë kriteresh kanë, sepse janë dhe ata në shkelet të ligjit. Përveç policisë që nuk ka bërë parandalimin, kontrollin, verifikimin, bllokimin e tyre apo jo, por janë dhe ata që kanë apo jo licencë, janë operator të licencuar dhe këta njerëz i marrin, a janë të regjistruar? Pra duhet të regjistrohesh siç merr një makinë me qira. Gjëja e parë që merr një makinë me qira është patenta, karta kreditit nëse ke lek apo jo, etj etj. Pra ka ca element për të marrë një mjet, aq më tepër një mjet lundrues. Pra, a ka një regjistër për këtë gjë? Normalisht të gjitha mjetet lundruese, qoftë për jet ski, qoftë për gomonet apo edhe për mjetet të tjera lundruese janë të regjistruar në policinë kufitare, por që normalisht ka dhe nga ata të cilët janë privat dhe që nuk e regjistrojnë. Mund të vish nga Tirana, një njëri cili ka mundësin apo ka një jet ski, shkon në Jal, e përdor për qefin e vet, normalisht bën manovrat, por që ky është i paregjistruar. Regjistri ekziston në policinë kufitare. Të gjithë ata të cilët operojnë apo kanë guida turistike që mund të përdorin qoftë gomone apo edhe qoftë jet ski që japin me qira kundrejt pagesës, normalisht që janë të regjistruar. Pastaj, për sa i përket atyre çka ju that, nëse kanë patent apo nëse i plotësojnë të gjitha kriteret, jo të gjithë janë ata të cilët i plotësojnë të gjitha kriteret. Për shembull, në qytetin e Vlorës ka shumë anije turistike të cilët kanë patur problem për një drejtues. Duhet që normalisht drejtuesi të ketë bërë kursin e patentës, çka prej vitesh është marrë në Durrës. Duhet të ndjekësh një kurs për të marrë atë patentë, nëse i jap për të zotruar pikërisht një mjet lundrues apo për të bërë këtë gjë turistike. Dhe janë disa kritere të cilët jo të gjithë i kanë zotruar, por që do të thoni ju ka patur një neglizhencë. Këtë gjë normalisht ka edhe situata në të cilët nuk i kanë kontrolluar dot. Për shembull, nëse policia kufitare ka patur një patrullë në qytetin e Vlorës, një person individi ka hedhur një jet ski në Jal, ka bërë show-un e tij për një orë, i është bllokuar apo ka vazhduar procedurën në shitje tjetër, por që ka edhe persona privat që i përdorin. Vetëm javën e fundit janë bllokuar 20 jet ski, janë bllokuar 3 gomone, si dhe një mjet tjetër lundrues. Janë bllokuar për shkak të mungesës së dokumentacioneve, por dhe për shkak të mungesës së patentës për të cilën ata nuk e zotronin, gjë që janë bllokuar nga policia kufitare. Por që ka ende individ që operojnë, që ka një mjet lundrues dhe që hedhin për çefin e tyre. Normalisht mund të vënë në dieni policinë kufitare që kemi një mjet lundrues, duhem të shkojmë në Karabrun, por që nuk i plotësojnë gjitha dokumentacionet, qoftë leje drejtimin apo qoftë dokumentat e tyre të mjetit lundrues. Zoti Softa, dua të flas pak për dinamikën e ngjarjes, ngoshta është herët, por doja të dija një opinionin tuaj, megjithatë duaj edhe ndihmën e gazetarit Armand Xhelilit, ndoshta nga dëshmitë që ai mund të ketë mbledhur në vend ngjarje, mund të na thotë ku ka qenë fëmia, drejtimi nga ka ardhur gomonia, që edhe ti mund të japësh edhe më pas një opinion të qartë për dinamikën e kësaj ngjarje. Armand, dhe njëherë të lutem, nga dëshmitë që ti mund të ketësh mbledhur në vend ngjarje, mund të na thuash diçka për dinamikën e kësaj ngjarje, si ka ndodhur? Shko, pikërisht kjo gomone që qëndron mbrapa krave të mi nuk e ka vendin këtu. Është një gomone e cila ka bërë manovra në det, ka ardhur që në zona në plazhin Himar dhe pikërisht ka bërë këto manovra në det, është rrotulluar në krauntin të djathtë dhe normalisht nuk dihet ende tani se po punohet grupi ekspertëve nëse ka qenë një defekt.
në sistemin e drejtimit të gomonit që mund t'jetë blokuar, apo ka qenë mungesa e aftësisë së Ariantasës, i cili ka pilotur të gomone, por pa qenë i aftë për ta pilotur këtë. Policia tregoi disi rezervuar për sa i përket të dhënave të tjera shtesë lidhur me Ariantasën, ish kolegun e tyre apo kolegun e tyre, i cili ushtronte funksion Elbasan. Nëse këtë gomone e ka pas të tij, në bazë informacioneve të mia ja ka marr njeriu të njohur, por që policia ende nuk e konfirmon. E ka të tij apo e ka marr dikujt tjetër? Dhe nëse e ka marr dikujt tjetër, a shoqëruar ky person i tjetër që mund t'i japi gomonin kujdo personi, nëse zotron një patent apo nuk e zotron atë patent, dhe që normalisht mund ta ketë marrë për ta punuar me qira, por që policia nuk tregohet e rezervuar lidhur me këtë informacion, ndoshta për shkak edhe të hetimeve që po vijnë ende, është edhe efektiv të tjerë që po merren ose është edhe SHKB-ja e cila po ndjek procesin e hetimeve. Megjithatë, ajo që ka dietër që ky mjet lëndrus 7 metra me këta motor të fuqishëm mund të fluturojë në det dhe jo mund të bëj ato manovra që mund të janë bërë. Mirë Armand, të falenderoj, zoti Softa, e dëgjuat gazetarin, detaje për dinamikën, kush është opinioni juaj? Çdo fakt që vjen nga terreni dhe nga informacionet tjera që mbledhim tregon edhe një herë që është totalisht në shkelet të rregullave dhe të ligjit. Të rregullat për përdorimin e mjeteve lundruese me një fuqi motorike të caktuar, vendet ku ata përdoren dhe largësia që duhet të kenë nga bregu. Dhe vendet ku ata duhet ndalojnë, nuk mund të vish me atë mjet deri në atë pikë që ka ardhur. Për të zbritur ai apo të tjerët që kanë qenë në atë skaf, sepse nuk është e thjesht, por rreth ke fëmijë, siç ndodhi, apo ke edhe njerëz të tjerë. Mund të jetë në shkelet ligjit nëse do të themi që ky mjet është i paregjistruar. Ky është një moment për të reflektuar që të gjitha mjetet, sipas operatorëve turistik, duhet që mjetet të kenë një ngjyrë caktuar dhe duhet të kenë numrat e tyre të dukshëm distancë, në mënyrë të tillë që mjeti të jetë identifikuar që është apo jo, nuk mund ta identifikoj nëse është një mjet i regjistruar, apo jo një polici rrike bregu detit. Në qoftë se ti ke mundësi ti vendosesh me ngjyra apo me numra të dukshëm, atëherë tregon që ka në det kaq mjete, sigurisht pa hyrë në ato zona të cilat quhen zona të ndaluara të lundrimit. Në qoftë se do hysh në zona të ndaluara të lundrimit, më njëherë duhet të kishte punë policie apo mjete të cilët duhet njoftojë për të ardhur për të marrë me bllokimin, me tërheqjen e mjetit dhe për bllokimin e tij për të ndjekur procedurat ligjore. Pastaj kjo është një ngjarje rënd kur mendoni që është një punës policie. Pra ata punojnë të cilët paguhen për ruajtjen dhe sigurinë e rendit, ata njerëz që paguhen dhe presin të merren me sigurinë e jetës, dhe ata njerëz që merren me sigurinë dhe rregullat e ndryshme që duhet të ketë për standardizimin e plazheve dhe sigurinë e tyre për qytetarët shqiptar. Pastaj ky është një moment që përveç mjeteve lundruese policia ka dhe drone. Ti përdor këta drone, sepse ishte një rast i parë, pra mund të identifikohen për të kontrolluar këto zona, se nuk janë shumë plazhe, ato plazhe që janë dhe vendet ku përdoret dihet vendet, se edhe nga banorët, ose nga pushuesit vinë këta njoftime që në filan vend na shqetësojnë motorët e ujit. Si janë një shqetësim, një shqetësim për dallgët, shqetësim për karburantin që hedhin det, dhe shqetësim për atë lloj paniku që krijon, sepse mirë erdhi drejt via e ujit, dhe kjo është fatale. Shkosh dhe të vish drejt via ujit për bërë manovra të gabuara, tregon edhe një herë që janë emocionale, nuk njojnë rregullat e lëvizjes së mjeteve dhe janë të papërgjeshëm, sepse mirë një oficer policie, po në dorë të kujt janë këta mjete që lëvizin dhe qarkullojnë në këto zonë. Prandaj ky është një mesazh që un i jap, që të gjitha mjetet duhet të kontrollohen, duhet të disiplinohen, duhet të caktohen vendet, duhet të përcaktohen rrisjet nëpër plazhe, duhet të jenë zonat ku lejohet dhe ku nuk lejohet, dhe duhet të jetë policia e shtetit, pushteti lokal duhet të jetë në terren. Sepse korrik gusht është kjo gjë. Aty është intensiteti i njerëzve, aty është sasia më e madhe e pushuesve dhe aty është ajo që ne themi qetësia shpirtërore. Sepse gjatë gjithë vitit halle probleme kemi, po mos shkojmë edhe ke vendi ku pushim të kemi edhe të bartim prap fatkeqësi, humbje jetë, stresë e tjera. Qoftë unë shkoj në një vend që zihen me shezlon, qoftë në një vend kërcet automatikun, qoftë në vende të tjera del gomonia përfundon në çadër. Apo raste të tjera që kanë ndodhur në Vlorë që ka përcent dhe përfundon makina mbi çadrat e pushuesve. Pra, duhet të kemi një klasifikim të plazheve dhe elementet e sigurisë plazheve, patjetër duhet punohet gjatë vitit. Nuk mund të bësh gjë tani në këtë periudhë. Në këtë periudhë mund të shtosh vetëm masat,
masa shtes, me numër punojësit, civil apo me uniform, në mënyrë të tillë që evidentimet e gjërave të merren me ndalimin e tyre. Por kjo duhet përgatitet për vitin që vjen. Po të shikosh shumë vende, të cilët kanë dhe plazhe, vende perëndimore, të cilët kanë dhe plazhe, po të shikosh disa i kanë vendosur dhe gur, pra e kanë bërë të kufizuar pjesën ku janë fëmijët apo janë notarët. Për shumë arsye, e para për mjetet motorike, e dyta për shkak të dallgëve dhe një pjesë tjetër edhe për shkak të gjallësave të ujit, të cilët her pas here mund bën edhe ngacmuese ndaj pushuesve. Pra të gjithë elementë sigurie që tregon se si duhet të jetë klasifikuar një plazh. Pra plazhi nuk vjen me sa policë ke çuar tek plazhi, por plazhi vjen me elementë sigurisë që ti ke ndërtuar. Pikërisht duhet të qëndroj te elementet e sigurisë duke marrë shkas edhe nga deklarata e pak ditëve më parë të drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano, i cili tha që në plazhet e vendit do zbresin edhe polici kriminale. Çfarë roli kanë ata në sigurinë? Nuk ruhen plazhet me policë. Sepse policët nuk dim ku t'i çojmë. Ta çojmë tek droga, tek vrasjet, lufta ndaj krimit, tek qarkullimi rrugor, e tjerë. Nuk mund t'jetë policia kur që të bëjë veprime të kësaj natyre. Unë jam me standardizimin e elementëve të sigurisë. Nëse ti ke ndërtuar standarde, pra një plazh që të jetë funksional, duhet të jetë certifikuar. Certifikimin e plazhit nuk e bën një punës policie, e bën një zyrë standardesh, e cila i ka këto mundësi për certifikim. Certifikim do të thotë vendet e pushuesve, ujë, banjët publike, plazhet private dhe plazhet publike, ambulancat, shërbimet e ndryshme, punojës e policisë, stacionet e policisë dhe mënyrë e kontrolit të këtyre elementëve të sigurisë. Ju kërkojnë ndjesë, ju ndërpres zoti Softa, në këto momente do kemi në lidhjet drejt për drejt telefonike deputetin e Partisë Socialiste, zotin Petro Koçi, i cili ka reaguar për këtë ngjarje të rëndë. Ai u bashkua me mendimin tuaj që that pak më parë që duhet të bllokohen të gjitha mjetet lundruese. Zoti Koçi, mirëmbrëma, je drejt për drejt në Report Televizion, unë quhem Emiliano Islami, jam në studio me ekspertin e sigurisë, zotin Fation Softa. Por, rastësisht, isha duke ndjekur bisedën, njarja e sot me është shumë e rëndë, sigurisht është aksidentale, nuk është e qëllimt, por duhet reaguar dhe për mendimin tim nuk është se duhet blokuar mjetet motorike të ujit, por në plazhe, pra ku ka njerëz, ato duhet të mos lejon në mënyrë absolute. Pra duhet ketë vendet të veçanta, ku mund të ankorohen, dhe që aty mundet pasaj të lëvizin në drejtime ndryshme, po jo drejt plazheve. Pra duhet bërë një ndarje e qartë. Sigurisht që jam edhe për ato masat e rrepta për regjistrimin e mjeteve, për patentimin e përdorusve e kështu me radhë. Edhe këto kompanit që japin me qira këto lloj mjetesh, duhet që të japin përdorim një person i cili është paraprakisht i me patent. Përndryshe do të duhet që një punonjës i tyre të bëjë menaxhimin dhe drejtimin e mjetit. Por jo, në mënyrë rastësore, çdo lloj qytetari që vjen aty dhe paguan para për të marrë me qira një mjet për një orë apo për dy orë. Zoti Koçi, kjo që po thoni ju, do mbetet në kuadrin e një opinioni, apo ju, apo edhe deputetët të tjerë që mendojnë si ju, do marrin ndonjë nismë e cila do detyrojë qeverinë apo institucionet përkatëse që të marrin masat e duhura? Shiko, rregulla ka dhe unë jam i sigur që edhe ngjarja e sotme duhet të ketë lidhje dhe me, po themi, shmangen e zbatimit të rregulla. Ne nuk jemi as ekspert dhe as të autorizuar për të bërë hetime për dinamikën e ngjarjes, por besoj paraprakisht duhet të ketë një lloj, po themi, shmangje të respektimit të rregulla. Megjithatë, rregullat duhen ripar, duhen jo si është forcuar, por duhen, si thuash, identifikuar më mirë disa masa që të shmangin në mënyrë absolute ngjarje të tilla. Dhe po, unë sërish nuk jam ekspert, po themi, as i menaxhimit detar, as i menaxhimit bregdetar, as i turizmit, po mendoj që në vendet ku ka plazhe, pra nuk duhet lejon fare
historike. Pra, distanța e kalimit tyre nga plajë dhe tjetë edhe më largë se sa është aktualisht. Nësa diun ka një distancë nga bregu rreth 100 metra, nuk e di, ndoshta edhe më pak, deri ku lejohet që njerëzit të notojnë, sepse më tej është zona, po themi, e mjeteve motorike. Këto, pra kjo distancë duhet rritur dhe thash, nuk duhet të juar që këto mjete të ankorohen, apo të lëvizin drejt plazheve ku ka njerëz. Dhe... Pra duhet këtë vënde plotësisht veçanta, t'jenë të ndara. Dhe kush do të merë me këtë lloj sporti, duhet që të vejë atje në mënyrë të qëllimt, pra tek vendi ku ankorohen këto lloj mjetesh. Dhe sipas mendimit tuaj, zoti Koçi, si mund të rregullohet kjo? Sigurisht janë ekspertët që merren me këtë punë dhe ju në studio keni aktualisht një prej tyre, të cilët mund të bëjnë propozime teknike më të sakta, sepse reagimi ynë është njerëzor në atë parë, sepse është ngjarje shumë e rëndë. Unë nuk e diskutoj, gjithkush që ka një fëmijë të vogël pranë vetes, në familje, vajzë, djalë, apo nip, apo mbes, në momentin që ka dëgjuar lajmin, e ka kapur fëmijën për një moment e ka mbajtur shtrënguar pranë vetes. Domethënë, është shumë i fortë reagimi emocional i njerëzve, por sigurisht që duhet edhe reagim në mënyrë institucionale. E përshëndes vendimin që ka marrë drejtori i përgjithshëm në të dy planet, qoftë në përjashtimin nga policia të autorit të ngjarjes, por edhe në masat e tjera përforcuese për regjimin në breg dëtar. Mirë zoti Koçi, duke shpresuar që elementet e sigurisë në plazhe do rregullohen, ndoshta mund të ketë edhe një vendim nga ana e qeverisë ose nga institucionet përkatëse, unë të falenderoj për këtë ndërhyrje. Faleminderit, faleminderit juve. Zoti Softa, e dëgjuat zotin Koçi. E përshëndes madje sepse tregon ndjeshmërinë rreth parë si prind, e dyta si një ligjvënës deputet i Parlamentit Shqiptar, e treta si njëri që ka punuar në këto struktura si drejtues politik dhe ka qenë person autoritar në sensin profesional. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe ky lloj pronocimi duhet të jetë në të gjitha nivelet. Unë pres pa tjetër si dhe ju dhe gjithë opinioni publik, pret pa tjetër nga policia e shtetit që të zbardhë ngjarjen dhe një zbardhja e ngjarjes duhet shërbejë edhe për një reflektim të mënyrës së menaxhimit të plazheve. Nëse ka gabime ose hapësira për të shkelur ligjet apo rregullat e menaxhimit të plazheve, duhet të jenë shumë më strikte dhe duhet të jenë të përcaktuara. Pra, siç tha edhe zoti Koçi, të jenë në distancë të largët, të jenë në porte të përcaktuara, vendi nisjes dhe vendi kthimit të tyre, dhe absolutisht të mos futen në zonat ku janë pushuesit, sepse kjo sjell pastaj atë që ne themi, jo vetëm shqetësim, stres dhe panik, por pastaj është ajo që ne themi, nuk po shkoj për pushime, po po shkoj nga halli që them, ase duhet shkoj. Po gjithë shkojnë me fëmijë dhe gushtin për njësi, ka fëmijët me vete. Dhe këta janë plazhet të cilët kanë fëmijë. Por edhe mos me qenë fëmijë, dhe nëse nuk do jenë vetëm notarët që kanë dijen e tyre të notimit, mos harroni se kemi edhe mjete të tjera të cilët nuk janë motorike, por që lëvizin. Po janë të pamundura për të bërë manovra dhe ata mund të bëhen objekt i goditjes nga mjetet e skafave. Prandaj, si do të zgjidhet? Po të shikosh zonën e Ksamilit nga një ishull tek tjetri, mundësia për të kaluar notarët apo për të kaluar mjete të tjera jo motorike, qoftë me gomone, është nuk mund t'i ndalësh dot. Edhe mundësia lëvizjes së tyre mjeteve me këtë shpejtësi është e pamundur për të bërë ndalimin e tyre. Dhe kjo pasaj shtrihet në të gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë, sepse të gjithandej ka probleme. Sot ndodhi këtu, nëse mund ndodhi diku tjetër. Problemi është këta duhet parandalohen një herë e mirë, duhet zgjidhet një herë e mirë në mënyrë të tillë që njerëzit shkojnë të qetë në pushime. Por zbardhja e ngjarjes, reflektimi i policisë shtetit dhe për të shpjeguar edhe analizën si janë rregullat e menaxhimit të mjeteve ujore, shumë rëndësishme që ta dimë. Është shkelur, ku është shkelur, kush i ka shkelur dhe nëse ka nevojë për të bërë edhe ndonjë lëvizje, pse jo? Mund të ketë edhe një lëvizje. Nëse duhet të çojë ndjekje penale dikë, patjetër do të çojë ndjekje penale. Dhe nëse ka mjete të cilët janë të paregjistruar dhe qarkullojnë, pastaj kjo është e rëndë. Mirë, zoti Softa, do shkojmë edhe një herë në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Armand Xhelili nga Imara. Armand, jemi sërish bashk.
Çfarë ke diçka të re që mund të na thuash? Dëgjova pak më parë atë që ishte në lidhje me patrullat me polici kriminale e të tjerë të tjerë. Ndërkohë që ne flasim për plazhet të bukura të Himarës, për plazhet të cilat janë më të frekuentuar apo për pastërti. Unë jam këtu dhe nuk shoh asnjë vrojtues plazhi për të cilën të paktën vrojtuesi plazhi do të jetë ai që do të sinjalizoj, ndoshta 129 të polici për 1000 detar i cili mund të bëjë manovra të rrezikshme apo edhe për një person që është i rrezikshëm. Nëse do të ti jap një mendim, unë nuk jam ekspert, po nëse për të kontrolluar pikërisht mjet e lundruese, nisen nga vendi, nga moli i Himarës, nga moli i Vlorës apo kudo, atje mund të kontrollojnë shumë qartë. Ka mjet e lundruese detare të cilat e kanë kapacitetin e tyre në 10 persona dhe këto mjet e mbajnë deri në 30 deri në 40 persona për të bërë gujtat e tyre. Kjo është një mënyrë për që ata mund të përfitojnë, normalisht më shumë të ardhurat për ata, po më shumë risk. Një mjet lundruese të paktën me 7 metra, ti hedhësh 30 persona sipër, ku mund të shkosh me 30 persona sipër me këtë mjet. Normalisht që ka patur edhe tolerime të tilla, nuk mund të them neglizhencë, po tolerime të tilla për sa u përket operatorëve turistik të cilët duan që ato të ardhurat ti marrin me 20 ditë fundit të gushtit dhe janë një turistike e cila mund mbaj deri në 50, ai ta mbaj me 150 veta, se po shkon po viziton Karaburun apo Sazanin. Megjithatë vrojtues të plazheve unë kam kontrolluar edhe në Vlorë, edhe në Borç, edhe në Himare, kudo kam gjest totale. Të paktë janë ata operatorë turistik, të cilët kanë marrë vrojtues plazhi dhe të paktë janë ata biznese private, të cilët qëndrojnë në kullat e vrojtimit. Duke qenë që plazhet publike kanë mungesë të theksuar të vrojtuesve të plazhit. Mirë Armand, të falenderoj për këtë lidhje. Zoti Softa, kemi ardhur në kohën limit të kësaj hapësire informative, por kisha edhe diçka të fundit, duke u nisur edhe nga ajo që tha zoti Koçi, Petro Koçi, deputeti Partisë Socialiste. Janë ekspertët, ata tha që duhet të marrin nisma. Çfarë nisme mund të merrni ju dhe a ka një grup ekspertësh vendi ynë që mund të marrë nisma të tilla? Këto nuk janë nisma që thjesht mund të marrin ekspertët, por këto janë nisma që duhet marrë vetë qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare kur ose bën projekt ligje, ajo atëherë duhet i drejtohet grupeve të interesit, duhet të drejtohet ekspertëve dhe duhet i drejtohet profesionistëve në mënyrë të tillë që të kalojë dhe për të marrë dhe mendimin e tyre. Nëse këto ligje apo projekt ligje marrin dhe bartin, patjetër dhe opinionin dhe oponencën e ekspertëve, atëherë ligjet këto bëhen edhe më të zbatueshme. Në të kundërt pastaj do kemi raste si ky apo shkelje si kjo, të cilët po krijojnë këtë lloj makti edhe këtë lloj gjëje. Patjetër që ne unë pretendoj që me një grup njerëzish mund të shprehemi në mënyrë profesionale, por ne mund të shprehemi nëpërmjet medias si ju, mund të shprehemi nëpërmjet statuteve sociale, mund të shprehemi ndoshta edhe me ndonjë shkresë për të dhënë një opinion, por kur këtë opinion nuk ta marrin dhe kur këtë opinion nuk duan ta dëgjojnë, atëherë çfarë nisme mund të marrin ekspertët e kësaj natyre? Prandaj nëse ne do kemi një kuvent, ai që është, dhe do kemi edhe një kuvent tjetër me qytetarët, me ekspertët, me profesionistët, të cilët i jepet mundësia për të bërë politika, jo ideologjike, por politikat e sigurisë, politikat e zhvillimit kombëtar, politikat e bujqësisë, apo politika të jashtme etj. Pra varet çfarë lloj politikash ti mund të hedhësh në treg për t'i përpunuar dhe për t'i sjellur ata, të paktën si një opinion paraprak për grupet politike për t'i trajtuar ato edhe për të përmirësuar, sepse asnjë ligj nuk është perfekt dhe asnjë ligj që është shkruar nuk është se i ka zgjidhur problemet. Këto vijnë probleme që dalin, axhurnohen dhe patjetër duhet të jenë në përmirësim të sipër. Zoti Softa, unë të falenderoj që ishe sot me mua në studio. Faleminderit.